Eto, Bob je. Fjeco, Bob, keš. Dhe po është këtë më nëqë. Sa për heqë, peti se heqë, po. A shko të thërëshat në rëntonë, se po nduhet. Hecë, e... Ta shpo nduhet, a? Hajde, ma shpejtë. Që se po shkoj. Oj, non! Non! Hajde se po thirë, baba! Që, Bob, sa shme? Shkër me arë për primalit. Ate, bre, Bob, sa lodhë që... U lodhë. Ate, no. O, që erda. E që ka jeni të boj ju, babe bir? O. Që ka jemi të boj? Tu me ndu jena, no. Po me ndoj... Që të ora kanë me pafënue. Edhe... Me e bo qarën me gjithë dar gatë me bitisa punë. Hez bir. Hez sa ma shpejt se me të fusha viran. E po, mire kiti o burë, po... Atë katunin krejt e kanë shlua, rinia krejt kanë shku jashtë, kërkush s'ka met. Valla po, pra non, ketë janë dalë, da. Po? Krejt që këte mi janë shku pe këtu i të janë dalë. O bo, po shka thu më shkojnë ketë katunin këtu nga që e ke... Me këshyrë, më së metë aty nëjë kushe me marë argatë. Shkoj koha, bob, shku në tokat batalë, non. Të mire e kibe e gjallë. Po, dile këshyrë, më s'po gjendi kondeli argatëse. Qfar argat shkun këtri nia, e pat, i kanë lanë fushat, këtë shkret. Ja, kusë pi këshyrë, ma bop. E ma si po shko në ne i djeljem, shko edhe në pazar, ha? Ma një brenon shkoj, qatë ka nevoj me marë në sen për shpi marë. O burë, lëtë merë diqka, për shpi. Ma bop? Më sërëm, edhe për muve merë duharë. Ma një bop, se të marë. Po njerë, po shkete ki gatu një kënej këtu për para. E tana ka të këthejena? Ani, babës, ani. Të marrë duhan, non shkova. Ani, Italian, ani. Hajde, babë. Hajde, mos të rrëve shka të thamë. Jo, jo. Hajde, quo ti njerit, hajmë pak ka fjallë, se gati është. A ver, gruet, qëfar ka fjallë, s'po ma donë shpirtin. Hajde, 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 qup. E mire, në, a kështë përshojë që jo? Se di, o birë, nuk e di, o djelje. Nuk e di, shka me thomi që n'gajle për më kërë, kjamet. A dhem dora, a dhem dhamin konta, reuma, shka i thojnë kësaj pune, nuk e di. Se di, pleçnije, mo, ka mos dhem, se di, jo, në shka. Jo, në, shka pleçnije, o djelje, mosë, mosë langarak. Ja, vada që shtë mëshë. Ke shka orët, pa kujnonë. Po, a? Po. Dje si rashi edhe që aja frima malë që dullë, në kishë bërë damë si shumë. Shka me po, t'jallje, shnash, a i zoti shqyqyr, se cilit ja ka falë rëskin e vetë. Nëse lash zoti pa rësk, kërkan t'iqë. Po, benon, po, po. Oh. Që aty e kina pas bukën, e kina pas bereqetin e, do t'mi avadi që shnash. Shka me po, t'jallje, s'ki shka me po. Dimni po afrohat, kadale, do të në imenu këtë punë, no? Po, bebir, po, s'ki fa heqë, shala zotin animan, ka i bini ma në venirë, shka me. Do të me do loga dhe në malë, me këshu me për nëjëtën se të fëtive që po afrohet. Qashtu në është, bëh, qashtu në është. E pas që zotin gjenatat bëbën tona. Bile, bebir, si kanë medë sy të shirë se... Për mas i kalon, të radjem si drita. Dyoj nën. Qysh me opuni me opuna, u habita o djelem shumë se lijet. Pak në antoj i qështë të në shkanë që. Dyoj nën, dyoj. Po shnosh djelem, asi, qëno, qëno, qëno bir, hajde, hecë se i kini një qinë punë. Hajde, në mëse mërdit, shkanë, hajde, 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 Allah ja manet, hajde, hajde, zotë ju një moftë, o djelem. Hajde, me nën. Jo, vlaja, nuk më në jetë së pëkime në faka. Sa në shpon me në ishtë një dorën kur kushitë. Jo, vlaok, so me të sen, edhe katuni o me shkret krejt. Po, qazë, qështu ardhë vakti, krejt u banë të gjarë, vesh na jo. Po, bre, vlaok, po, edhe një vesë përnejtë kë të gjurloko heqë. Jo, jo. Allah thojnë kur shlohen të këshijat qelja u deran.
Ketë prapët nuk kanë shlu për mikri. Po, hajrë ishalla. Mas jemi në rrugë drejt, ishalla një madhe zëtë në drejtarën. O, babë, bre. Shka u këtheve u birë? Jo, bre, babë, që këtheve, po. Halas jam njësa, babë. Halas jam njësa? Halas këm dalë nuthë, që nes tash me dalë nuthë për taj katuni tjetër që këtë, babë. Go, babës. Uf. Karë një vakti keqë. Edhe pse ashtë ditë, mujtët me ndodhë dishka me e keqëja. Po, hapisitë edhe mendë në krye. A morë vesh, babës? Jam pregadit, babë. Jam bo gati. Êshtë qërë. Për këtë punë për me dalë nusë. Ani. Ani, bil jem. Natës nuk i djetë. Se nata... Ska i spa të birë. Hestash. Mos ki derë të babë, mos e bë të madhe këtë punë tash. Mos e mërzit. Nuk jam të bë të madhe, po... Gajlëm për të bëjë o birë. Mos ki gajlë, babë, se zotin ka ndohë. Qatë bëhet, ndorë tina jena, ndorë zotit jena, ti më zbaj dert. Hajde se po shkoj babë mirë. Veç, kujdes babës. Po, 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 hiq më s'ki gajtë. A shkove ati njere, a? Po, po, njës nga ka dalë bre grupë, po, njës nga, shame bo. Që shtu më tha babë, dhe po dalë, po, më s'ki dert se këthejna shpejtë. Nesër në shta dhe imbrami e këthejër, se vim vlasnia me ndarkë. Po? Po. Po ndështë ta këthejnë oj grupë, si të muj mi mri, i mri, i shëpak. Po në qësë muj, ba një të falja vlasnive tu. Po dhe, që do që të kishë baba këto me bre grupë, që për mërzitësh, baba këto? U dhe e hajre të ati njere. Amin grupë, amin. Hajde, hynë mrena e... Tu në tjeta o burra. Tu në tjeta. A një mira që shjeni? Po mirë, falim njerës. A po lodhni? A e, edhe po lodhë, jo. Ti shoj ki punë, a i mirë. Na mre mirë, rahat. I të kajtë kemi kështë në burë. Una? Rejkës. A ne rejkës jëmë katunit. Ti katunit a që ma poshta? Po. Reka poshtë me a? Po, po i rejkës poshtë. Ullë me burë, ullë. Ullë se dhe... Në qere për shifës që ka kështë lodhë, vëllaj. Vëllaj, jëmë lodhë fortë. Në kanë shë dhe bashkë në gatë. Jo. Ja, vëllaj, ka gja një caputë për me. Shka e mirë, pas ka qitë gënejse. U, jëmë dalëve pak si me punë. Hajli koftë. Ka tunë të na. Ha? Na hikën rinia burë krejtë. Vëllaj, be karë një kohë e keqë, po... Me hikë po hikim, po qish me unalë. Edhe unë edhe vlave kime qështë një farderti, kush me shku, aj vogle, aj madhe, as njani mos me shku e menet këtë me gjetë një farpune. Vëllaj, bashkë për qëtë punë, ka që baba më rëmi këni. Si të thash, na e ndalë rinia krejt për këtë unë. Qashtu anë shbëllaj? Sa me të kush mo. Tokë po kemi balë, po s'pa ka kush me punu. Do ke punë, po ka pa kush me e punoha, bla. Po na vynë argata, bur. Argatë po na vynë, po në katë në tolin nuk ka met njeri gjallë, mu. Pa i drejten me thonë... Dita, ditës po shprauzat, amik. Ashtë një fjallë populore, najherë, ku nuk e kërkon një lachin, aty e gjenë. E, unë e vlavi, vallaj po qatë punë kemi dalë. Me këshirë, dikon, mos po na delë nëjë nafake, me punu me në ishtë një dorën, dikush e me mujt me veqit funin e mujt. Vallaj, bremik, me ardhi ju të na, me punu si argat, nuk ka mi ura keq. Për zote jo. Jena familje me zanej, jena familje mirë, keq kuj si kemi bon kuj deri sot. E po, hajli koft, pra. Hajrë paqo, mik. Po... Hajrë paqo. Te e di se se cila shpi e ka, ka një brejnë, ka një halë, na narën e kena vetë në shpi. Zotë e një mështë. Mirë që na i prunë në këtë lajmë të mire, si mos të prishe punë, shkoj narën as t'ja kalzoj këtë lajmë, jo, këtë haberë. Jo, e ti thamë që kena gjithë punë, barën t'a gëzoj.
Ani, hajde, unë ju pres këto, të shkojmë bashkë këta në nisëm, ani. Hajde, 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 koftë. Vetë mira, o vla, që hajde.